Nesër. Po, karikaturën e di, e di. Kthej. Okej. Shumë e bukur. Ma shpjego pak Gjemi, lutem. Shiko, kur kam qenë në ushtim turistik, ishim një grup i madh, domethënë. Dhe zonja që udhishte grupin ngrinte, jo flamurin, po ngrinte çadrën. Ngrinte çadrën. Çfarë ngrinte? Po një gjë që kishte në dorë. Ja, të ndishtim të gjithë. Pra Gjemi me pak fjalë. Kjo është më thellë se kaq. Kjo është çik më thellë se kaq, ka një si thosh një përqasje me shprehjen e ditës sot që liderat, pra udhëheqësit, ata që na tregojnë rrugën, mund t'i ndrojnë flamurët. Ama turma i shkon nga mbrapa. Domethënë të devotshmit i shkojnë nga mbrapa, sido që të jetë flamuri. Kjo është logjika e gjitha. A sa mirë më kupton këtë. Monitorime. Ti flamurin blu do ndiqesh. Tashti tomli është i omël edhe vyja duket kur është vyja mollatartat. Ç'a po thonë Juli? Po këtë herë për tomël i thon qumsh. Vëja është vezë. Edhe kërtollat janë patate. Kërtollat, bravo. Burro fresko. Bravo. Ëmbël tani si me dhe kuzhinën. Mishte të qeta me mëngjes. Ëmbël me tamël, me fjalën e ngrohtë, me buzëqeshin e ngrohtë dhe me tamlin në furr. Tamël shkodranë se tamël i thon shkodranë qumshin. Mm-hmm. Dhe vezët kanë një veti. Kanë vetin për ça dhe sundo. Ama. E moj. Dëgjoj, bën në gjë. Për ça e sundo? Vetëm këtë lloj vezësh nuk kanë për çaj sundo. Faktet mi e po shikoj këtë vezën, shikoj bjerit për çaj sundo. Vetëm këtë lloj vezësh nuk kanë për çaj sundo. Jo, në fakt veza është e mirë kur është kompakte, Juli. Unë një vezë shumë e mirë sepse është kompakte, është shumë kompakte. Moj Gjemi, i kontrollon ti dot gjymtyrët për shembull dorën, e kontrollon dot? Jo, sot jo. Por asun këmbën mi. As ti ë? Jo. Po kë? Ti ke djalin që nuk kontrollon dot. Si në vetë, u futë për putë dhe thotë, o, tani unë nuk do ta mendoj fare. Seksin unë duat të të njohë ty gleja për të që je. Pa që unë atë, a kuptan? Si im skati mon me i gve. A, po jemi bërë të pa kontrolu shën fare. Jo, këte e kontroloj unë. Ti ke djalin që nuk kontrolon do të për në vetë, u futë për putë dhe thotë, o, tani unë nuk do ta mendoj fare. Si im skati mon me i gve. Shkojmë pak të këmëcën. Hape. Dë gjoja? Qa thot Sazani? Mua më pyet? I mori ujë në kuq, pa i gjadi, a i shoku jot, ja qojnë dhe tim dhe i marë. Edhe dhe shi, a i thot, ja kemi një, s'kemi që bëjmë. A, të vjene i të flenë kravata ty, s'kemi që bëjmë, duhe, e guamat, ja? Dale. Pa, qa thot, mo Juli? Sa bugur flisni ju artistët, as gjestë të mora vesh. E po s'kemi që bëjmë? A i thot, ja kemi një, s'kemi që bëjmë. A, të vjene i të flenë kravata ty, s'kemi që bëjmë, duhe, e guamat, ja? A i ku qoti, a i trimi mati, që lufton dhe dikur, di... Alo? Po, Juli, po. Alo, me topin flas? Po, me topin fletë. Po, flas me topin, me... Po, më, folë. Dhe nuk më delë, nuk e di që veprimi mund bëjmë, më ndimoni për në bëni një njerë. Po thjesht bëri numrin e telefonit. Fix fare jeni ju. Fixi. Po pse më doli një njerëz tjetër më përpara mua? E, po kshu është kur s'dit përdorësh telefonin. Unë? Bëri numrin e telefonit. Ja, se pra i thot bjerë Andresën, bjerë atë, po unë kam një problem këtu në komunë. Ah, në rregull. Atëre, unë kemi një numër topi të japim. S'kemi. Ja ta gjej. O, po i pas kam rënë gabimun çfar, po ha. Ky ishte fiksi të dashur miq. Po erdhëm, më në fund do shijojmë fundjavën dhe ne të dyja. Dhe ne të dyja. Po patjetër, ju kujtojmë në këtë stin, në këtë periudhë virozash, nëse keni probleme me fytin, me grykët, Gola Pjoll ju vjen në ndim. Ikim Juli? Ikim. Vajza, çika, vazhdoni. Ja kalofshi bukur. Ciao. Edhe Jim, ngjeni këtu nga kjo anë, mund të shkojmë nga ana tjetër, nuk ka ndonjë problem. Haroje.